Mimrama, takohemi së bashku në emisionin Konak, këtu në televizionin sot shtatë sonte në Konak. Jemi me drejtusin politik të partisë demokratike për çarkun e Korçës, Ivi Kaso. Kaso, falenderit që jemi së bashku. Përshëndetje, falenderit ju për ftesën. E kishit menduar se do të ishit në Korçë si drejtus politik i çarkut? Të them të vërtetë nuk e kisha menduar, por më erdhi si një surprizë e këndshme. Kuptimin për vetë përgjegjësinë edhe vetë peshën që mban një ushtrimi një përgjegjësi e tillë politike. Sigurisht, tash më tepër që bëhet fjalë për qarkun e Korçës, ku ka qytete dhe deg nga pikpamja e partisë, me vlera shumë të rëndësishme historike, qytetarie, dhe me peshë të rëndësishme specifike pastaj për Partinë Demokratike. Kështu që krahas nderit që bëhet, ndihet edhe peshën e përgjegjësisë për të bërë më të mirë në mundshme në një pozicion tillë në kohë as pak të leta për opozitën, përgjegjësi dhe për Partinë Demokratike në veçim të. Kur thatë në kohë as pak të leta, çfarë kishit parasysh? Kam parasysh atë që kemi parë prej të paktën 3 vitesh, agresionin e zakonshëm të majorancës e cila ka mbledhur në dorën e vetë gjitha pushtetet në mënyrë të paligjshme, në mënyrë antikushtetuese, dhe i përdor, jemi gjithë dëshmitarë, ditë pas dite, të përdorimit të tyre, ma dje dhe të pushteteve që në teori duhet jetë pavarura, si drejtësia, për kundër opozitës, për kundër Partisë Demokratike. Kemi sot në mes të Europës një opozitë e cila ka drejtusin e saj kryesor, liderin e Partisë Demokratike, profesor dr. Seli Berishën në Burgosë Politikë, ka lider tjerë të opozitës të kërcënuar nga ndjeke penale ose në ndjeke penale, ka një deputet të sajnë vetëm para pak ditësh në një burgim të pa drejtë në një çështje qartazi politikisht të motivuar, dhe shembuj tillë kemi pa fund, kështu që ka ndodhemi, është e kotë që të mos t'i themi të vërtetat është që janë, Partia Demokratike ndodhet të pak të prej 3 vitesh në një agresion të jashtë zakonshëm, jo se 2 mandatet e pare në opozitë kanë qënë të lehta, por veçanërisht, le të themi këto 3 vitet e fundit, kemi qënë gjithë dëshmitarët e një sponsorizimi të jashtë zakonshëm të majorancës për të përdorë pushtetet që ka dhe ato që nuk ka, por si dhe segmente brenda opozitës për ta mbajtur Partinë Demokratike në këtë lloj trysnie, në këtë lloj presioni. Si thatë në këtë pjesën e fundit, edhe segmente brenda Partisë Demokratike, e keni këtu, e keni fjalën edhe për ish kryetarin e kësaj force politike, Lulzim Bashën, apo edhe të tjerë rreth tij? Ne kemi thënë hapur që tentativa për të marrë peng vulën, siglën, simbolet e Partisë Demokratike, për të mbajtur këto peng për kundër vullnetit të demokratëve, majoranca e ka realizuar në përmjet personave të caktuar ose flukseve të caktuar brenda opozitës, brenda Partisë Demokratike. Nuk kishte asnjë arsye, as politike, as ligjore, jo, as morale, nga do që ta kthesh, që një pakicë brenda Partisë Demokratike për më shumë se 2 vjetë, mbajti peng demokratët, nga simbolet e tyre, nga seli e tyre, ktheu demokratët kundër njëri tjetrit dhe detyroi dhe Partinë Demokratike që në zgjedhjet e fundit lokale, si të një zgjedhjet e pjesme, kur ishte në disa njësit caktuara, të garonte pa vullën, pa simbolet e saja, pa emrin e kryetarit të Partisë Demokratike në fletën e votimit, pa financa, pa ko televizive, pa komisioner, dhe çdo gjë tjetër. Sigurisht të majorancën nuk e bëri vetë, bëri përmjet atyre që mundet që të ushtronte të trysni ose joshje, janë të ndryshme arsyet, por në përmjet personave dhe flukseve brenda Partisë Demokratike që i kanë shërbyrë. Zoti Kaso, sa let ka qenë për të rikthyer vulën? Flas ajo luftë me anë juridike, pra ligjore, edhe nga ana juaj për të rikthyer vulën në Partisë Demokratike? Ka qenë një betejë as pak e lehtë në kuptimin e trysnisë, të kozgjatjes dhe të komplikimeve tjera që erdhën rrugës, pasi nga pikpamja juridike ishte një çështje e thjeshtë, ishte një çështje e qartë dhe e pastër. Ligji për partitë politike në Shqipëri, por dhe statutet e Partisë Demokratike, parashikojnë qartë faktin që partia organizohet nga poshtë lartë, pra sovranitetin e ka baza e partisë, antarësia e partisë, cila delegon sovranitetin në nivele të caktuara, derisa arrim të organi më i lartë ekzekutiv, që është kryetari i partisë, dhe në këtë kuptim, këtë sovranitet që ja garanton ligji antarësisë Partisë Demokratike, këtë sovranitet që ja garanton statuti Partisë Demokratike antarësisë vetë, nuk mundet t'ja marri një tek apo një vullnet i një organit deleguar, si që është tek e fundit, kryetari i partisë. Kështu që nga pikpamja ligjore, çështja dhe rasti ishte krejt i thjeshtë.
ishte ajo që thash pak më përpara, vullneti I majorantës që ta mbante opozitën për një kohë të pacaktuar në kundërshtrim me tyre. Për fat të mirë, I erdhi fundi kësaj odiseje që te zgjat, ta mbante me syt nga njëra tjetra në një luftë dhe në një konflikt të brendshëm në mënyrë që të fokusohej vëmendja nga çfarëdo lloj problematike tjetër që kishte të bënte me qeverisjen, me keq qeverisjen, gjë që deri në një farmase u arrit. Për fat të mirë, pasi tentativa sigurisht edhe qëllimi ishte edhe më I largët, ishte zhbërja e Partisë Demokratike. Kryeministri I sotme ka deklaruar për kohësh që qëllimi I tij politik ka qenë që Partia Demokratike ta kthente në një shoqat dhe sigurisht mjetet që u përdorën ishin në funksion të këtij qëllimi që Partia Demokratike të zhbëhet, mos ishte më as forca kryesore opozitës, madje as të mos ekzistonte fare si forcë. Por në rastin më të keq, mos ishte alternativë qeverisë, pra që njerëzit mos ta shihnin si kandidate potenciale për të siguruar rotacionin, sikundër jemi zotuar ne që të bëjmë zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Dhe pikërisht këto mekanizma të tjerë e ngarkuan situatën, jo vetëm duke përdorur le të themi edhe segmentet gjyqësorit, cilat dhe të drejtësisë, institucioneve të reja të drejtësisë, cilat kjo majorancë dhe kjo qeveri I kontrollon, por duke kthyer gjithë bateritë mediatike veçanërisht gjithë atë betejën në opinionin publik, sikur kishte vërtet një problematik legitimiteti brenda Partisë Demokratike, legitimiteti institucionesh. Ndërkohë që vullneti demokratëve ishte qenë shumë I qartë, nuk kishte madhe të vogël në Shqipëri që nuk e dinte ku qëndronte jo vetëm majoranca e Partisë Demokratike, por mbi të gjitha vullneti se kush janë organet legjitime të Partisë Demokratike, se tek e fundit për këtë bëhej fjalë. Qartë. Certifikimi I organeve legjitime të Partisë Demokratike. Dhe në këtë kuptim u desh një kohë e gjatë për fat keq, pra mbi 2 vjet e gjysëm, që gjykatat të hapnin syt dhe të shifnin që e zeza që shkruar mbi të bardh nuk bëhet do të bardh mbi të zezë. Pra. Dhe më në fund u arrit në fundin e kësaj odiseje, por siç e thash më parë, jo pa kosto për Partinë Demokratike. Këtë është pyetës. Po kosto në burime njerëzore, kosto mbi të gjitha në rezultate elektorale, pasi do të kishim patur një rezultat krejt të ndryshëm elektoral në zgjedhjet për pushtetin vendor, të vitit të kaluar, në qoftë se Partia Demokratike do të kishte mundur të formonte koalicionin, por nën siglën e saj që demokratët e njohin dhe e kanë për zemër, nën fletën e votimit të gjenin emrin e kryetarit të Partisë Demokratike dhe jo një emër të cilin vullneti majorancës dhe votat e majorancës në KQZ imponuan koalicionit opozitar. Sikur koalicioni opozitar të kishte kohën e vetë televizive që nuk e pati, madje mbi të gjitha sikur të kishte komisionerët në balancë në të gjithë Shqipërinë, gjë që u mohua pasi pati në rastin më të mirë vetëm nga një komisioner në çdo komision qendër votimi, sikur të kishte gjithë numëruesët, gjë që gjithashtu u mohua pasi pati numërues vetëm në gjysmën e tavolinave të numërimit, sikur të kishte kohën televizive, financime dhe gjithçka tjetër që e bën një forcë elektorale që e bën kandidate potenciale. Kështu që në këtë këndvështrim, efekti që prodhoi ishte I madh. Debati për vulën dhe gjoja sherri brenda Partisë Demokratike që vetëm I tillë nuk ishte, pasi demokratët me njëri tjetrin e kuptuan shpejt ku qëndronte vullneti dhe u paqetuan shpejt me disë njëri tjetrin. Zoti Kaso, përse Partia Demokratike e quan dënim politik dënimin e deputetit të Korçës Ervin Seljani? Ne kemi quajtur me zot lartë dënim politik, ai vetë ka quajtur dënim politik. Në radhë të parë për mënyrën se si filloi dhe si u sajua kjo histori, pra kemi të bëjmë me një denoncim publik nga fultore e Partisë Demokratike e deputetit Seljani, lidhur me një fakt I cili u provua që të ishte e vërtet. Pra implikimet e ministrit të brendshëm të kohës lidhur me mbrojtjen e vllajt vet, I cili rezultoi në fakt I dënuar ashtu siç denoncoi deputeti I Partisë Demokratike, vllai I ministrit I cili më pas në sajt të këtij denoncimi se dua ta shtoj edhe këtë se shpeshherë tentojmë ta harojmë I cili u vetë dorëzua në organet e drejtësisë italiane nga të cilët ishte në kërkim dhe kreu dënimin me sa di unë të paktën ishin fakte të cilat u provuan që të ishin të vërteta dhe pra s'kishin asnjë element të rrem dhe ka patur edhe një periudhë mbas këtij denoncimi publik në cilën majoranca nuk reagoi vetë ministri I brendshëm nuk reagoi vetë kryeministri nuk reagoi derisa zgjodhën linjën e montimit të një procesi krejt tjetër me qëllim që të demontonte në sytë të shqiptarëve të vërtetën që e panë të gjithë.
Ai ishte përfshinte sajimin e një dëshmitari të rrem, sajimin e bashkëveprimit të këtij dëshmitari të rrem me një person tjetër të panjohur nga deputeti Saliani, i cili është provuar dhe në gjyq që nuk e njifte. Dhe këto janë të ashtu quajtur provat vetme, pra një dëshmitar i rrem i sajuar nga policia, për cilin ka provat panumurta që ka bashkëvepruar përpara me policinë dhe ishte në komunikim të vazhdueshëm me krerët e policisë, i varëshin drejt për drejt nga ministri i Brendshëm, i cili ju atakua, më thonë zë i vllaj, është provuar që ka kërkuar dhe ka pasur shkëmbime lekësh midis dëshmitarit të rrem, ku është bazuar vendimi ndaj Salianit dhe drejtuesve caktuar të policisë. Sikundër nuk ka asnjë provë që të lidhi atë çka pretendon dëshmitari i rrem, asnjë provë, asnjë komunikim, asnjë takim me vetë deputetin Saliani. Mbi të gjitha, këto për sa i përket thelbit çështjes, mbi të gjitha kemi të bëjmë një rast pa precedent kur dënohet një person, ta lëmë njëan faktin që personi është deputet në detyrë, po dënohet një person për kallëzim të rrem në një moment që nuk ka pasur fare kallëzim, pra në kuptim të ligjit, kallëzimi i rrem presupozon veprime aktive që diku shkon organet e drejtësisë dhe bën kallëzim, pra bën veprime aktive. Dhe jo mos veprime, mos shkuarje përpara organeve të drejtësisë, prokurorisë, policisë e tjera për të bërë për të kallëzuar një rast penal ose një vepër penale për të cilin ka marrë ndjenjë. Pra kemi të bëjmë përsëri edhe në këtë rast me një dënim pa ligj dhe për më tepër dhe sikur të gjitha këto të ishin të vërteta, që nuk janë të dy këto aspekte, kemi të bëjmë me rastin e parë në Shqipëri në 33 vjet që dikush dënohet për kallëzim të rrem. Kemi patur raste flagrante ku ka patur kallëzime të rreme të provuara dhe nga eksponent të botës krimit të organizuar. Ne kemi cituar rastin e Durim Bamit, sot në kërkim nga SPAK-u, si një nga kokat e krimit të organizuar në Shqipëri, i cili ka bërë kallëzim për një rast të ngjashëm, për rastin e tentativës së vrasjes një politikane të lartë, dhe as nuk është marrë përgjegjësi penale, jo më të dënojë, jo më të bënte burg si deputeti Saliani, pra janë një tërësi arsyesh dhe motivesh, cilat e bëjnë krejtësisht pabesueshme, jo vetëm fabulën që Ervin Saliani ka abuzuar me detyrën e tij deputeti dhe me përgjegjësinë publike që ka që të dalë të denoncojë, dhe e nxjerrin krejt lakuriqe atë tentativën e pushtetit që të bëjmë rastin e deputetit Ervin Saliani një rast të shëmbull në kuptimin që të intimidojmë dhe të friksojmë këdo tjetër i cili do të guxojë me të njëjtin kurajo dhe me të njëjtën shpërfillje ndaj pushtetit, çfarë do lloj afere që lidhet me këtë qeveri. Doni ta bëni shembull për gjithë tjerët për t'treguar që kur ne këtë gjë ja bëjmë një deputeti të opozitës në detyrë me mandat, imagjinoni çfarë do bëjmë ju të tjerë. Ditën e hënës sigurt ka filluar të shikojmë skenat e tjera brenda dhe jashtë parlamentit, skenat të cilat nuk janë pritur mirë nga deputetët e Bashkimit Evropian dhe ai i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ju keni një koment për këtë? Sigurisht, ka padur një protest të deputetve, protest e cila në mënyrë simbolike ka vënë zjarrin karigeve të deputetëve. Simbolike? Sigurisht në mënyrë simbolike. Jo, zjarrin e ka vënë vërtet, simbolik. Pra gjithë vënia e zjarrit karigeve ka qenë simbolika e deputetëve, të cilët në këtë mënyrë jo vetëm kanë reaguar dhe kanë treguar protestën e tyre ndaj agresionit që majoranca i bën një kolegu të tyre deputeta, që më tepër nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, po për të treguar që në atë sallë nuk janë aty vetëm për hallën e vetë dhe të karrigeve të tyre, të cilat në mënyrë metaforike dhe simbolike i dogjen, por janë aty për hallën dhe problemet e qytetarëve mbi gjitha për të garantuar disa rregulla bazë të bashkëtesë demokratike në këtë vend. Dhe një nga rregullat bazë të bashkëtesës demokratike është minimalisht liria e shprehjes, liria e fjalës, të cilën ne kemi të sankcionuar kushtetut, por shohim që në raste të caktuara kur intereson pushtetit, edhe kushtetuta nuk na vleka shumë. Dhe në sallën e parlamentit i kemi fjalën? Jo, apo në parlamentin, po dhe jashtë, siç është denoncimi publik i zotit Saliani. Kështu që protesta ishte një natyre simbolike, nuk shoh personalisht asnjë arsye për të shqetësuar, aq më tepër nga përfaqësues të vendeve mike, por cilat në vendet e tyre shohin përditë skena të pakrasueshme me simbolikën e djegjes karigeve. Kemi parë në Francë, për shembull, në protestat e fundit është djegur gjysma e Parisit dhe askush nuk e ka akuzuar Francën për mungesë demokracie ose për vandalizëm, le të themi, të protestuesve. Sikundër kemi parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë arritur deri kanë dashur të vënë zjarrin Kapitolit, të paktën në zgjedhjet e fundit presidenciale, dhe askush nuk e akuzon Shtetet e Bashkuara si një vend në cilin mungon demokracia ose e drejta e lirisë së shprehjes, qoftë edhe nëpërmjet akteve simbolike. Kështu që
e shoh qartësisht një formë proteste të gjetur në këndvështrimin tim dhe nuk shoh ndonjë arsye personalisht. Mirë, por janë jo pak, por 24 deputetë të përjashtuar nga 40 deri në 60 ditë. Pra nuk do të jenë pjesë e seancave parlamentare, por as dhe komisioneve. Është përgjigje vetëm që ditë bëkjo majorancë. Majorancë nuk ditë dialogoj, nuk ditë bashkëveproj në demokraci. Kjo majorancë, sa herë që ndihet e kërcënuar, sa herë që ndihet e përballur me të vërtetën dhe me atë të çka vërtet është, reagon në mënyrë më të dhunshme që njeh, në këtë rast me maksimumin e dënimeve që njeh rregulloria e kuvendit, por përsëri pa ligj, sepse këto lloj dënimesh kolektive dhe maksimale rregulloria e kuvendit i njeh për raste të tjera, për raste kur përdoren mjete piroteknike ose zjarre brenda sallës apo brenda sallës, çka sjellin rrezik, le të themi, edhe për jetën e Godinës, por mbi të gjitha për jetën dhe pacënueshmërinë e deputetëve të tjerë. Siç nuk ishte ky rast, ju e pat që gjithçka ka ndodhur jashtë sallës së parlamentit, në sy të kamerave, larg çfarë do lloj rreziku për të tret ose për Godinën vetvete, dhe forma e protestit ishte simbolike, pra përmbante një simbolik në vetvete. Kështu që kemi të bëjmë përsëri, siç e thash, me dënime pa ligj, dënime kolektive, dhe synim kanë, jo vetëm në këtë rast, intimidimin e deputetëve, sepse deputetët e Partisë Demokratike nuk intimidohen në këtë lloj masa që kemi parë gjatë dy viteve të fundit, kur ka patur përballje në parlament që këto masa janë ndërmarrë në mënyrë konstante dhe deputetëve nuk se kanë prodhuar ndonjë efekt, por tregon qartë atë bezdinë e tyre për t'i patur edhe në sallë të kuvendit në momente kur kanë dy ose tre momente të rëndësishme për të diskutuar në parlament për para se të filloj fushata elektorale. Pra, majoranca ka në djenin time vetëm çështjen e buxhetit dhe çështjen e paketës fiskale që do të kaloj në kuvend, dhe me gjasa do planifikojnë të kalojnë në momentin kur si pas vullnetit tyre të qartë mos kena si një opozitar në salë për shkakt për jashtimeve. Opozitarët aty do t'i kenë, do shtajon salë, do t'i kenë për para salës dhe nuk do të lejohet kjo majorancë të mbaj seanca normale në kuvend. Edhe ditën e njëjtë, grupi i deputetëve të Partisë Demokratike dhe jo vetëm, pra janë munduar të mos lejojnë të hyjnë në sallën e parlamentit deputetët e majorancës. Është një prej e formave të protestave që duket se kanë filluar tashmë të Partisë Demokratike dhe deputetëve të saj? Sigurisht është një prej formave të protestave. Angazhimi i deputetëve të Partisë Demokratike nuk ka qenë bojkoti i punimeve të kuvendit. Ka një rezolutë të Partisë Demokratike, mos gaboj, 30 prill 2022, kur Partia Demokratike angazhohet kategorikisht kundër praktikave të bojkotit, qofshin këto të zgjedhjeve, qofshin këto të përballjeve në çfarëdo lloj arene ku ka përballje, siç është edhe mbi të gjitha salla e kuvendit. Por angazhimi i tyre ka qenë pikërisht e kundër dhe ka qenë përballja dhe moslejimi i mbajtjes së seancave normale në kuvendin e Shqipërisë. Dhe në funksion të kësaj mosmbajtje normale, të këtij normaliteti fasad të punimeve të kuvendit, sigurisht ka qenë aksioni politik i deputetëve, të cilët kanë synuar jo vetëm të hyjnë, por edhe të pengojnë hyrjen e deputetëve të majorancës. Të deputetëve, pra, të paktën të çjerrin fasadën këtij pseudonormaliteti që është në kuvend. Zoti Kaso, Partia Demokratike çon në SPAK 73 deputetë të majorancës, pasi në rastin e deputetes së Korçës Olta Gjaçka refuzuan të zbatojnë vendimin e gjykatës kushtetuese. Pse zgjodhet ti drejtoreshi të SPAK për këtë çështje? Nuk është se zgjodhëm ne të drejtohemi, është detyrim ligjor që në rast se kemi djeni për vepër penale që konsumohen nga deputetët, kompetenca lëndore është e prokurorisë posaçme për shkak të cilësive të veçanta që ata mbartin, pra e SPAK-ut, dhe kemi të bëjmë me deputetë të cilët në më shumë se një herë kanë konsumuar vepër penale që është edhe pengimi të ekzekutimit të vendimeve të gjykatës në rastin e mosçuarjes çështjes deputetet Gjaçka në gjykatën kushtetuese, sikundër kjo e fundit ka urdhëruar të paktën dy herë. Kemi të bëjmë veçanërisht në rastin e vendimit fundit të gjykatës kushtetuese për çështjen Gjaçka, një vendim shumë të qartë në cilën gjykata kushtetuese detyrohej për së dyti të sqaronte kuvendit të Shqipërisë kufit e vendimarjeve të veta sovrane, pra cilat lidheshin me ndërgjegjen e deputetit, por qoftë edhe me vendimarje politike, për vendimare grupi, si vendoste grupit votonin deputetët, dhe e qartëson dhe njëherë mirë faktin që në rastet të tila, si shë rastet deputetet Gjaçka, deputetet duhet votoni për të përmbushur një urdhërim të mparshëm të gjukatës. Pra, duhet të kuptohi kulloj votimi si ekzekutim i vendimit gjukatës. Dhe vendim më të qartë se ka që nuk ka dhe nuk mund të japi një pushtet tjetër. Aqë më tepër goje e kushtetutës, si është gjukata kushtetuse.
për fat keq, deputetët e Partisë Socialiste të majorancës në një tentativë politike për të mbrojtur kolegen e tyre Gjaçka, e cila dihet që po shkoi çështja në gjykatë kushtetuese, mandati i saj përfundon dhe jo vetëm kaq, por do të mbajë edhe pasojat penale pasoj të vendimarrjeve të veta dhe cilëve të veta, vendosën që zgjodhën të mos zbatojnë vendimin e gjykatës, duke e penguar de facto ekzekutimin e këtij lloji vendimi gjykate. Çka përbën vepër penale për çdo shtetas dhe pavarësisht të mbrojtur këta me imunitet ose jo. Kështu që në këto raste kolegët e Partisë Demokratike kanë qenë të detyruar që këtë çështje t'ia paraqisin SPAK-ut në mënyrë që të vërë përpara përgjegjësisë penale nëpërmjet dy verifikimeve të thjeshta, pra duhet vetëm të administrojë vendimet e gjykatës kushtetuese. Proces verbal në seancës plenare ku vendos për herë të tretë mos dërgimi çështjes në gjykatën kushtetuese dhe përgjegjësia penale del fare qartë për gjithë këta deputet, të cilët duhet mbajnë më pas në momentin që ky fakt penal verifikohet edhe pasojat penale të vendimeve të tyre politike por antikushtetuese dhe antiligjore. Zoti Kaso, me 7 tetor Partia Demokratike nis protestat. Si është menduar protesta e saj anës, me qenë se është lajmëruar që fjalimi politike nuk do të ketë në këtë protestë? Protestet hënës ka përqenë një akt për balje dhe revolte. Qytetarët janë të ftuar të shprehin revoltën e tyre për, jo vetëm për agresionin e fundit me cilin për balet opozita, për cilin folëm në fillim të bashkëbisedimit ton, por mbi të gjitha për çfar do lloj aspekti të keqeverisis që lidhet me jetesën e tyre të përgjithshme. Pra, është një protest që vërtet u afruan kalendarin e protestave, pra në kalendarin e aksionit politik që Partia Demokratike kishte menduar si pasojë e vendimit ndaj deputetit Saliani, pra vendimit politik. Por pra ka qenë ky vendim ai që i ka shpejtuar këto? Mund të ketë shpejtuar, le të themi, momentin e reagimit dhe formën e reagimit, pasi ishte parathënë që brenda muajit tetor Partia Demokratike do fillonte sezonin e protestave, të cilat do të kulmonin vetëm me arritjen e objektivit politik që është qeveria teknike, e cila duhet garantojë një proces zgjedhor normal vitin e ardhshëm. Për këtë ka qenë synimi politik i shpallur. Por dhe është një protest, siç e thash, mban në vetvete jo vetëm përballjen dhe revoltën ndaj këtij agresioni të fundit, por gjithçka tjetër e cila nuk shkon në këtë vend dhe qytetarët ftohen dhe të protestojnë përveç të tjerëve dhe për hallet dhe problemet e tyre të përditshme, të cilat janë të panumërta dhe për të cilat në teori nuk duhet ketë fare nevojë që të thirren dhe të sensibilizohen. Për fat keq, kjo nevojë paraqitet në një vend ku një majorancë kontrollon të gjitha pushtetet, me të drejtë ose pa të drejtë, dhe i përdor të gjitha këto pushtetet në interes le të themi, të arritjes e një rezultati zgjedhor që amendon në zgjedhjet e ardhshme, duke trysnuar qytetarët, duke shtypur qytetarët, si shkemi raste të panumërt. Zoti Kaso, 6 muaj përpara zgjedhjeve, pra Partia Demokratike ka vendosur për dalë në protesta të llojeve të ndryshme, pra pothuajse jo vetëm në kryeqytet, por do të shtrihet në gjitha qarqet e vendit. Kjo proteste datës 7 do të shtrihet në gjithë kryeqytetin, do të fillojë përpara kryeministrisë dhe do të shtrihet në gjithë kryeqytetin. Por pasi që kemi deklaruar, protestat e tjera do të jenë të llojeve të ndryshme, mund të jenë në të gjitha qarqet e vendit, mund të jenë në gjithë akset. Mund të bllokojnë aeroportet, rrugët, mund të bllokojnë aeroportet, portet, rrugët, pra ka disa formate të ndryshme të cilat do të diversifikojnë aksionin ton protestues, sigurisht duke patur edhe një lloj përshkallëzimi deri në arritjen e rezultatit politik. Në të çfarë lloji është ky përshkallëzimi, zoti Kaso? Përshkallëzimi është që çdo protest do të jetë më e qëndrueshme, më e zgjatur, më sensibilizuese për majorancës sa e mëparshme. Jo, flas a mund të jetë ndryshe kur thatë do të jetë përshkallëzuar se jemi mësuar edhe me protestat e Lulzimbashës pasi protestonin shesh ktheheshin në selinë e Partisë Demokratike, këndoi internacionale shpërndau, hajde takojmë përsëri nesër, e njëjti ritual. Me të tilla protestat, të njëjtat rituale bëjmë fjalë edhe në këtë rast apo do të jenë pra do të jetë krejt ndryshe ky përshkallëzim sipas jush? Synimi i protestës por dhe i përshkallëzimit dhe diversifikimit ka qenë pikërisht që të mos krijoj një ritual, pra të arrijet objektivi politik, por duke qenë protesta sa më pak të parashikueshme dhe sa më shumë sensibilizuese për ato të cilës i drejtohen për majorancës. Pra ju thoni se këto protesta do të shkojnë deri atje sa të imponohen majorancës për krijimin e një qeverie teknike dhe me këtë qeveri po për të shkuar në zgjedhje. Në fakt ju besoni se do t'i arrini kësaj? Është krejtësisht në dorën tonë dhe në dorën e qytetarëve që t'i arrim ose jo këtij objektivi. Të mbështetur nga Partia Demokratike, sepse sigurisht, të shpallur nga Partia Demokratike, të udhëhequr nga Partia Demokratike, të mbështetur
Nuk ka një majorancë që vetiu heq dorë nga e drejta për të qenë majorancë ose për drejtuar vendin në momentin që në zgjedhje, vetëm nuk e bën njëri me qejf. Pra është një majorancë e cila duhet të imponohet kjo si zgjidhje, pasi kemi të bëjmë jo me një majorancë të zakonshme, por me një majorancë e cila nuk ka ndërmend që të bëjë zgjedhje në këtë vend. Këtë gjë tashmë për fatkeqësi nuk e themi vetëm ne, nuk e thon vetëm opozita dhe shqiptarët, e thot edhe arbitri ndërkombëtar. Qofse marrim, lexojmë raportet e fundit të Odirit që kemi zgjedhur si arbitri ndërkombëtar të pranueshëm për cilësinë e zgjedhjeve, të paktën në proceset zgjedhore, shohim që në dy zgjedhjet e fundit, si ato 2021-shit, si ato 2023-shit, pra zgjedhjet parlamentare edhe lokale. Zgjedhjet lokale, theksi vihet në mungesën e vullnetit të majorancës, e cila ka përgjegjësinë që të garantojë procesin zgjedhor, në sigurimin e standardeve minimale për zgjedhje. Pra, nëse ne shohim që rekomandimi i dytë i Odirit thotë që të merren masa që të sigurohet në zgjedhjet e ardhshme fshehtësi e votës, sekreti i votës dhe liria e votës, kemi të bëjmë me ABC-n e procesit zgjedhor. Do të thotë që kemi të bëjmë pra, me majorancë e proces cila është i cënuar. Jo vetëm i cënuar, po i mungojnë themelet dhe bazat, se nëse kemi një proces në cilin vjet në dyshim liria e votës, vjet në dyshim sekreti i votës, atëherë për çfarë procesi po flasim? Po flasim për ABC-n e zgjedhjeve, nuk po flasim për standardet e Odirit për të arritur. Ndërkohë që kemi pasqyrë se ma thonë shumë njerëz edhe në studio që mos pak a shumë këtu janë zgjedhjet, pak më të mira se zgjedhjet e kaluara. Jo. Po se në fakt, kështu ne kanë paraqitur edhe ndërkombëtarët. Jo, kanë një ka pak përmirësime, por ka përmirësime por. Kemi mbi 10 vjet që nuk dëgjojmë fjalën përmirësim, nuk shohim fjalën përmirësim në raport. Në raportet e janë përfundimtare të po. Përkundërse kemi një regres të jashtëzakonshëm standarde. Në drejtim, pra kalojmë tek këto tre që thatë ju. Po, jo vetëm këto që thashun, por kalojmë nga vlerësimi i përgjithshëm për zgjedhjet në 2013-ën, që ishin zgjedhjet që siguruan rotacionin, që ishte Partia Demokratike në pushtet, dhe vlerësimi i përgjithshëm ishin zgjedhje që arritën pjesën më të madhe të standardeve të OSBE-s Odirit, pra standardet më të larta. Dhe nuk vjeshin në diskutim çështje fshehtësi vote, sekret vote, përdorimi burimeve shtetërore, patronazhist, cënimi të dënave e tjera e tjera. Por vjeshin dyshim që duhet kishte 6 kopje formulari përfundimtar për mbylljen e kutive apo duhet ishte 5 kopje kur ka parti politike të cilët nuk kanë komisionerë etj etj. Pra nga këto vuani zgjedhje. Ndërkohë që kthehemi në një regres të jashtëzakonshëm të standardeve dhe shohim që vjet në dyshim fakti votojmë të lirë apo nuk votojmë të lirë në këtë vend. Dhe kur vën dyshim, pra kjo është vetëm ajo çfarë monitorojnë, çfarë shohim vëzhgusit e tyre që janë këtu, jo çfarë thotë opozita. Kur shohin ata që cënohet sekreti i votës, kur shohin shqiptarët nuk votojnë të lirë, kur shohin dhe ata, jo më ne që jetojmë këtu për ditë, kur shohin që përdoren burimet shtetërore në funksion të marrjes së një rezultati nga majoranca në pushtet dhe bëjnë fushën e lojës jo të barabartë, se cilado parti politike që garon, sado njerëz të ketë, sado program, sado vullnet, sado mjetet të ketë, i ka të pakrasueshme në raport me shtetin. Dhe kur garon një parti politike kundër një shteti, është garë jo e barabartë të standardit zgjedhor, jo i barabartë, është ajo që shqiptarët shohin për ditë dhe ajo që nuk duan të shohin zgjedhjet e ardhshme 2025-s. Ndalojmë pak për një hapësirë reklame dhe rikthehemi përsëri në studio. I lutem regjisë, kalojmë pak të një hapësirë reklame dhe rikthehemi në studio, jemi së bashku me drejtuesin politik të Partisë Demokratike për Çarkun e Korçës, Ivi Kaso. Reklame dhe rikthehemi përsëri në studio. Pas kësaj hapësire reklame, jemi rikthyer në studio, jeni duke ndjekur emisionin Konak, këtu në televizionin Sot 7, në Konak sonte jemi me drejtuesin politik të Partisë Demokratike, Ivi Kaso. Kaso, Partia Demokratike votoi së bashku me Partinë Socialiste në fundin e muajit korrik ndryshimet në kodin zgjedhor, ku vendos një formulë e re për hapjen e listës. Ju keni qenë negociator në atë proces. Si do ju përgjigjesh kritikave që thonë se listat u mbyllën? Në fakt u mbyllën apo listat në zgjedhjet e ardhshme, fal kësaj formule, kanë për të qenë shumë herë më të hapura se sa ishin të paktën deri në zgjedhjet e fundit dhe ka arsye e mbështetur mbi fakte për ta thënë këtë. Së pari doja të ndalesha vetëm një moment për të bërë një ekspozë fare të shkurtër sipas vitit për reformën zgjedhore, duam të sqarojmë gjithë ata që na ndjekin. Jemi përpjekur të sqarojmë gjithë shqiptarët që nuk pati reformën zgjedhore. Reforma zgjedhore do të thotë në radh të parë të adresosh. Nuk pati sepse nuk ishte e gatshme majoranca apo nuk ishte e gatshme majoranca. Reforma zgjedhore do të thotë që në radh të parë të adresosh problematikat që kanë dalë nga zgjedhjet e fundit, duke filluar nga rekomandimet e Odirit, të vëzhgusit ndërkombëtar, që kanë nxjerr rekomandime të jetë të rënda, deri në ato çka janë përmirësime që vetë palët mundet t'i japin procesit, nga eksperiencës zgjedhjeve të kaluara. Dhe
Për këtë Partia Demokratike u paraqit në tryezën e negociatave, por e cila tryezë e cila kërkonte konsensus, pra ishte një mekanizëm parlamentar, i cili presupozonte konsensus. Pa konsensus, propozimet nuk shkonin për të votuar në seancë plenare. Shkoi me listën e vet të problematikave, të cilat kishin nga zgjidhje përkatëse, duke filluar që nga koalicionet parazgjedhore, rikthimi I koalicioneve parazgjedhore, pra ndryshimet kushtetuese që u bën vetëm me votën e majorancës 2020-ën, mbasi u prish marrëveshja e 5 qershorit 2020-s, dhe përfundonin me një paket të plot penale, të cilat ashpërsonin dënimet penale lidhur me përdorimin e burimeve shtetërore në fushatën zgjedhore, çka ishte një aspekt tjetër shumë I rëndësishëm. Pasi pam zgjedhjet e fundit që veçanërisht një nga problematikat e mëdha ishte investimi I gjithë aktiveve dhe burimeve të shtetit në funksion. Në fakt zoti Gaso, kështu ka ndodhur historikisht ku administrata shtetërore ka shkuar në përqindje jo të vogël me partinë në pushtet. Pra, paktën kështu kam një koment për këtë, nuk ishte vetëm çështje e funksionarëve të administratës që përfshiheshin në fushatë. Por edhe punës. Kemi parë të ndodhte. Kemi parë burimet shtetërore, do të thotë duke filluar që nga ndihma ose nga çek ju jepen familjeve në nevojë po thonë jo vetëm familjeve në nevojë por kryeministri për herë të parë vendosi që të shpallte kinezëri kodin zgjedhor vendosi që ndalimet që ka një qeveri për të përdorur burimet shtetërore afër fushatës zgjedhore të mos të zbatonte për zgjedhjet lokale vendosi që për herë të parë të jepte një bonus 650.000 pensionistëve 50.000 lekë për blerje vote në mënyrë të legalizuar, jo nga xhepi I tij, jo nga fondet e Partisë Socialiste, por nga e taksapaguesve shqiptar. E taksapaguesve shqiptar, e qindra e qindra raste si këto. Domethënë flas në një përzierje, në një shkallë të madhe, saqë u ka bërë përshtypje edhe ndërkombëtarëve, të gjithë burimeve dhe gjithë makinerisë shtetërore në funksion të marrjes së fushatës, jo më e fundit ajo e nxjerrjes, kemi arritur derisa kemi nxjerr policinë në fushatë ku kemi kryeministin që u thotë që hiqni kapelet kur mbaron orari punës dhe dilni mblidhni votat të Partisë Socialiste. Po polici policësh, si me kapele si pa kapele, si do të vinë 4 gjysmë, se ndan dot nga ai që është deri në 4, domethënë kemi arritur deri në ekstreme të tilla, kështu që sa do të përpiqet majoranca ta relativizojë që shkoj kështu ka qenë përpara s'ka qenë. Për të ardhur tek pjesa, hapur apo të mbyllur? Dhe këto ishin kërkesat tona. Tani çfarë bëri Partia Socialiste? Pati një refuzim total që të merrej me çfarë do lloj gjëje tjetër, por kishte prioritet vetëm adresimin e dy vendimeve të gjykatës kushtetuese që ishin detyrim. Pra një vendim që lidhej me faktin e formulës me cilën do të shpërndaheshin mandatet, pra hersi I famshëm, dhe një vendim që ishte që bëri realitet e votës së shqiptarëve me banim të përhershëm jashtë vendit në zgjedhjet e 2025-s. Kalojmë te kjo e dyta. Kjo e dyta ka qenë kërkesë e Partisë Demokratike që në vitin 2012 kur ishte në pushtet, që u refuzua nga Rama atëherë, ka qenë kërkesa përsëritur në platformën e çlirimit të zgjedhjeve në 2016, pra futja për herë të parë e votës diasporës të mos ngelë Shqipëria vendi vetëm në Europë në cilin diaspora nuk voton, që u refuzua në 2016, u refuzua në 2020, dhe tani që ishte shansi që të adresojë një vendim I gjykatës kushtetuese që impononte parlamentit që bëje këtë gjë, Partia Demokratike nuk mund të rinte jashtë kësaj përpjekje. Pra të bënte realitet një qëllim të vetëm politik dhe një premtim të vetëm politik për gjithë shqiptarët me banim të përhershëm në diasporë. Dhe kjo ishte arsyeja që Partia Demokratike dhe opozita u angazhua vetëm në adresimin e dy vendimeve të gjykatës kushtetuese. Pasi pati një qëndrim të qartë politik të majorancës që reforma zgjedhore s'ka për të patur sepse refuzoi që të merrej me çfarëdo lloj çështje tjetër përveç këtyre dy vendimeve. Mos pjesëmarrja e Partisë Demokratike në këtë ushtrim të rëndësishëm kishte për t'i lënë shqiptarët përsëri pa votuar, shqiptarët me banim të përhershëm jashtë vendit, kishte për t'i lënë përsëri pa votuar në zgjedhjet e 2025-s, pavarësisht vendimit të gjykatës së kushtetuese. Nëse do ishte këmbgulje Partisë Demokratike. Nëse nuk do të ishte këmbgulje, por nëse Partia Demokratike do zgjidhte dhe ajo rrugën refraktare, thoshte që unë nuk merrem me ju derisa ju të plotësoni kërkesat e mia. Pra bëhej fjalë me një prioritet të madh të Partisë Demokratike, por mbi të gjitha me një interes të madh të më shumë se gjysmës shqiptarëve, të cilët kanë zgjedhur të banojnë jashtë Shqipërisë mbi të gjitha për arsye të keqeverisjes edhe të kësaj qeverie dhe të kësaj majorance. Dhe në momentin që u zgjodh që të adresohej një vendim I gjykatës kushtetuese, sigurisht do adresohej edhe tjetri, do merreshim edhe me tjetrin. Dhe te I kërkesës Partisë Demokratike për të gjetur një model për listat e hapura që të jetë në përputhje me ato të 90% të vendeve që adoptojnë listat e hapura, Partia Socialiste kishte një model krejt tjetër I cili në formë ndoshta e adresonte vendimin e gjykatës kushtetuese, pra të ulej ky herë si
të bëj, le themi, 7000. Përsëri, në bazë të një logaritje të një rezultati elektoral me zgjedhjet e vitit 2021, në qoftë se vetëm 3 persona arritën të thyenin Hersin në zgjedhjet e vitit 2021, kështu që pam që të ashtuqua durat listat hapore nuk ishte ishin dhe aq të hapura, kur nga gjithë garusit për deputet vetëm 3 persona arritën që të thyenin Hersin, përsëri, duke referuar atë rezultati dhe me propozimin e Partisë Socialiste do të ishin vetëm 6 kandidat të cilët do ta kalonin 7000-shën, pra do ta thyenin Hersin. Që ishte të bëjmë gjëra sikur i hapim, por nuk i hapim. Atëherë u zgjodh kjo formulë kompromisi, formula e cilën neve kemi sot në kod, e cila garanton që të paktën rreth 50 deputet në parlamentin e ardhshëm do të vinë si pasojë e zgjedhjes drejt për drejt pra të listave të hapura. Ndërkohë që në çarkun e Korçës, nëse do ketë 11 deputet, 4 do të jenë listën e mbyllur. Pra, janë emra që shkojnë në parlament me 0 vota, ëh? Nuk jam korrekt? Pra, kur them 0 vota, pra nuk ka rëndësi numri vota. Ne lutem, nëse do jenë 10, do jenë 3 në listën e mbyllur. Pra, atëre ata kanë të sigurt, po themi, sallën e parlamentit. Atëre do të jenë personalitete politike që vinë nga shoqëria civile, të cilët ende nuk është vendosur, sepse ne kemi një mekanizëm të brendshëm si do të zgjidhim, për këtë do ndalemi më vonë, por kanë përqen personalitetet e partisë politike, të cilët nuk do të kenë merakun e veçantë në fushatën zgjedhore që të bëjnë vota për veten e tyre, por mbi të gjitha të garantojnë votën politike të partisë. Pra, detyra e tyre politike do të jetë që të bëjnë fushat në emër të Partisë Demokratike ose të koalicionit, të varet si do të zgjerohet, dhe do të mbledhin vota për Partinë Demokratike dhe për koalicionin pa u preokupuar nëse këto vota janë për veten e tyre apo janë për një deputet tjetër. Domthon nisur edhe nga përvoja si gazetar, por edhe nga fushatat elektorale, qofshin lokale, qoftin edhe parlamentare. Domthon kjo kategori shoqërore e njerëzve që i bën der një forcë politike për ta patur në sallën e parlamentit, zakonisht nuk janë ato që sjellin shumë vota, po themi, në shportin e njerëz apo forcës tjetër politike. A do pikrisht ky fakt a lë të pakënaqur atë pjesën tjetër kontribuese të njerëz apo forcës tjetër politike në rastin konkret të Partisë Demokratike, me qenëse ju jeni edhe drejtuesi politik i kësaj force në çarkun e Korçës? Unë besoj që ne nëpërmjet mekanizmit të brendshëm që kemi në Partinë Demokratike të sankcionuar në statut, pra të përzgjedhjes kandidaturave elektorale të Partisë Demokratike nëpërmjet procesit të primareve, besoj është një mekanizëm shumë i mirë amortizues i cili do të garantojë që personalitetet që do të zgjidhen për të qenë si në pjesën e listës mbyllur ashtu edhe në pjesën e listës së hapur, të jenë të gjithë personalitete përfaqësuese dhe mbi të gjitha të jenë persona jo vetëm të cilët janë të votuar dhe të pëlqyer brenda partisë, por të kenë një pëlqyeshmëri më të gjerë në mënyrë që të mbledhin sa më shumë vota nga kategoritë të ndryshme sociale ose flukse të ndryshme zgjedhësish. Kështu që besoj që e tillë ka për të qenë edhe përbërja e listës së mbyllur, qoftë partisë, listës së mbyllur dhe listës hapur. Jo, po flas për ato, nëse janë 4 apo 3. Varet se si do të jetë në momentin që do të përcaktohet edhe numri, pra në momentin që në fund të këtij muaji besoj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë përgjigje përfundimtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile lidhur me jo të dhënat të censusit, por mbi sa rekorde ka gjendja civile në qarqe të caktuara, të bëj llogaritë përkatëse dhe të shohë të shpërndarjen e mandateve, pra derisa të marrin përgjigjen përfundimtare se si do të jetë dinamika e deputetëve në këtë zonë. Unë besoj që do të jetë mekanizmi primareve i cili do të selektojë jo vetëm aspirantët për të qenë përfaqësues elektoral në garën zgjedhore, por besoj personalitetet më të mira në nivel jo vetëm qarku, por edhe në nivel kombëtar të Partisë Demokratike, me të cilët opozita e bashkuar, besoj, nuk ka ende një vendim për koalicion, por mund të ketë shumë shpejt, do të zgjedhë që të garojë edhe në këtë qark. Si do votojnë emigrantët? Në kushte kur ende Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka miratuar rregullat se si do të regjistrohen emigrantët. Ka një filles aktesh të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të bazuar mbi një kalendar i cili ka përtecur shumë shpejt lidhur me miratimin e akteve të nevojshme në ligjore se si duhet të votojnë emigrantët. Në përgjithësi ka një koncept dhe është duke përgatitur edhe një platformë elektronike në djenin time e cila do të mundësoj regjistrimin e gjithë shtetësve shqiptare me banim të përhershëm jashtë vendit në një platformë të pavarur nga platformat e tjera të shërbimeve qeveritare, pra e pavarur nga Jellbenia, duhet të jenë vetë shtetësit shqiptarë përballë, sigurisht do të
të jenë të interesuar dhe do të sensibilizohen për këtë, por duhet të jenë vetë përballë një kompjuteri me kamerë ose përballë një aparati celular, I cili së bashku me dokumentet e tyre të identitetit do të mundsojnë radhë pa regjistrimin, pra duke bërë të mundur që të regjistrohen në një regjistër të posaçëm në nivel qarku, duke dalë përfundimisht për këto zgjedhje nga lista përfundimtare e zgjedhjeve të cilët do të votojnë brenda vendit, pra duke bërë një ndarje të tillë. Dhe më pas në adresat që ata do të deklarojnë, do të dërgojnë gjithë materialet zgjedhore, sikundër shtetasve këtu në Shqipëri, së bashku me fletën e votimit, e cila do t'i lejojë ata që të votojnë dhe ta kthejnë përgjigjen brenda një zarfi të mbyllur dhe të anonimizuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili do t'i administrojë të gjitha këto zarfe, të gjitha këto përgjigje nga komisione të dyanshme, sikundër kemi parë komisionet në gjithë qendrat e votimit. Dhe do t'i numërojnë në momentin që do të numërojnë gjithë qendrat e votimit në gjithë Shqipërinë. Pra nuk do të ketë vota e shqiptarëve e hedhur disa javë përpara ndoshta në zarfe dhe e çuar në kutitë e votimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do të administrohet me rregulla strikte e ruajtje dhe do të numërohet së bashku me votat e tjera të shtetasve shqiptarë që votojnë rregullisht në Shqipëri. Është një votë e cila do të kontabilizohet, e rëndësishme për ata që ndjekin, në vendet dhe në qarqet në cilët shqiptarët me banim të përjashtëm jashtë vendit kanë adresën e tyre të fundit, rezidencën e tyre të fundit. Pra nëse dikush rezulton me vend banim po gradec, pavarësisht se për vitesh mund të jetojë në Shtetet e Bashkuara, pavarësisht se do të ketë mundësi të votojë në Shtetet e Bashkuara, përsëri vota do të llogaritet në pogradec. Zotë Gaso, qarku i Korçës, në veçanti në është bashkia e Korçës, ka shumë shtetas të cilet jetojnë për e shumë vitesh jashtë. A keni filluar të keni kontakte pak në strukturat e partijës demokratike qoftë edhe në vëndet e tjera të bashkimit Europian, apo në vendin tonë Qinë, pa thëmë edhe në Shtetë Bashkuarët Amerikës, a keni filluar të keni kontakte me këto shtetas? Jemi në kontakt të vazhdushëm me të gjithë faktorët e partijës demokratike, në këto vende, veçanërisht në Shtetet e Bashkuara, në Greqi, në Europë, në përgjithësi, në Kanada, të cilët janë aktiv dhe kanë për detyrë identifikimin e bashkëqytetarëve, të cilët banojnë jashtë në mënyrë dhe me qëllim në radhë parë sensibilizimin e tyre për të regjistruar, për të votuar nga atje ku ata punojnë dhe kanë jetesën e tyre të përditshme. Dhe së dyti për të angazhuar të votojnë për të bërë ndryshimin në Shqipëri me votën e tyre, pra për cilë rotacionin i cili në mënyrë jo të natyrshme pengohet prej të paktën dy palë zgjedhjesh. Kështu që jemi në kontakt të vazhdueshëm, ka patur edhe evente të tilla, jo i fundit edhe jo më pak i rëndësishëm, është edhe vizita në Michigan e pak ditëve përpara e kolegut Belind Kliçi, i cili në funksion edhe të një takimi tjetër, krijoi edhe degën e Partisë Demokratike, grupseksionin e Partisë Demokratike Staro, edhe një lidhje live gjeti të kryetarit të Partisë Demokratike pikërisht me këto struktura të Partisë Demokratike në Michigan. Në Michigan, por përsa me që pyetja ishte fokalizuar për qarkun e Korçës veçanërisht, ishte zoti Kliçi në bashkëbisedim me bashkëdhetarët tanë me origjinë që vjen nga qarku i Korçës veçanërisht. Kjo zonë zgjodhi që të krijonte në mënyrë simbolike dhe grup seksionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, grup seksionin e Starovës, për shkak se gjeti shumë banor dhe demokrat mbi të gjitha të kësaj zone, të cilët ishin vetë grupuar dhe e kishin formalizuar le të themi një mekanizëm të tillë. Pra, edhe diaspora, pavarësisht informacionit jo gjithmonë të barabartë që ne kemi lidhur me aktivitetet e tyre, se sa ata kanë lidhur me aktivitetet këtu në Shqipëri, dhe ata vetë organizohen dhe kanë filluar, le të themi, një proces bashkëveprimi me Partinë Demokratike, me qëllim final identifikimin e gjithë shqiptarëve që banojnë jashtë vendit, por mbi gjitha të gjithë votuesve demokrat, të cilët me votën e tyre ripërsëris kanë për të bërë ndryshimin në Shqipëri. Zotë Gaso, tashmë jeni në bazë. Pra jeni drejtues politik i qarkut të Korçës për Partinë Demokratike. Pjesa më e madhe e deputetëve të Partisë Demokratike janë bashkuar në një grup pra parlamentar. A ndodh kjo edhe tek strukturat e Partisë Demokratike të qarkut të Korçës, a janë bashkuar apo vazhdojnë të jenë të përçarë? Strukturat e Partisë Demokratike në gjithë qarkun e Korçës për fat mirë janë bashkuar edhe më herët, ndoshta në mënyrë edhe më të natyrshme se sa jo vetëm deputetët, por edhe personalitetet të Partisë Demokratike, të cilët në një farë mënyre, ndoshta edhe për një supremaci vendore në konjunktura të caktuara dhe në momente të caktuara, kanë patur ato mërirat që fmbetet e tyre ose largimet dhe ftohjen me aktivitetin e Partisë Demokratike. Ka qenë shumë më e natyrshme dhe shumë më përpara baza
me thënë drejtën antarët e thjesht, seksionet, grupë seksionet, në procesin e bashkimit, unë e kam vërre, e kam ndjekur nga largë më përpara, dhe tashmë po e prek për ditë, faktin se si strukturat e bashkuar në mënyrë të natyrshme, dhe ka shumë pak demokrat aktiv jashtë strukturave zyrtare të partisë demokratike. Ne do të bëjmë çështë e mundur që cilëdo demokrat aktiv, por dhe ata cilët deri më sot nuk kanë qenë aktiv, t'i tërheqim në aksionin ton politik dhe t'i kthejmë ata në një mini makineri elektorale se cili në atë zonën e vetë në mënyrë që aktivitetin elektoral, të cilën për fat keq në proceset kaluare kemi lënë për të filluar shumë vonë, ta fillojmë në kohë kësaj radhe dhe t'i përgjigjemi edhe asaj nevoje që është nevoja e madhe e shoqërisë, siç e thashmë më parë për të garantuar një ndryshim dhe një rotacion, I cili një demokraci normale duhet kështë qënë I natyrshëm më përpara, por për fat keq në demokracinë tonë të brisht ende pengohet me mënyra jo demokratike. Lulzim Bashin, e shikoni brenda partisë demokratike apo jashtë saj? Të them drejtën nuk shof ende në shansë se si Lulzim Basha mundet të angazhohet në partinë demokratike, mbas keq përdorimit që ai I bëri domethënë për një kohë gjatë vullnetit të demokratëve, Sikundër nga ana tjetër, ka patur një qëndrim qartë të gjithë kuporës drejtuese të Partisë Demokratike, lidhur me ftesën e derës hapur për gjithë demokratët, përjashtuar ata demokratë të cilët kanë patur përgjegjësi të lartë politike dhe përgjegjësi ndaj Partisë Demokratike, dhe që kanë zgjedhur ta shpërdorojnë këtë përgjegjësi duke I mbajtur demokratët përçar për një kohë të gjatë, më shumë se 2 vjet. Sikundër nuk shoh, le të themi se flas vetëm për pjesën në cilën unë bëj pjesë. Sikundër nuk shoh edhe nga ana tjetër asnjë tentativë të tij, jo vetëm për t'u afruar në Partinë Demokratike, por mbi gjitha për të bërë opozitë. Shumë vetë pyesin edhe unë vetë pyes ku është Lulzim Basha, nuk di të them ku është ose çfarë. Mos më thuaj që është në gjumë akoma. Opozitë nuk po bën një herë, të paktën, pastaj se çfarë bën me kohën e lirë. Në vitin 2021 opozita humbet 5 mandate. Për shkak se doli me dy lista, Partia Demokratike në vete dhe Lëvizja Socialiste për integrim me vete. A keni mundur që zgjedhjet e ardhshme të dilim me një listë përbashkët me të gjitha aleatët, apo ende jemi herët për dalin përfundim? Është një proces I cili ka filluar, ju jeni ndjeni, është bërë dhe publik fillimi takimeve të negociatorëve të Partisë Demokratike, cila si partia më e madhe e opozitës ka përgjegjësim për të filluar bisedime të tilla. Do të synohet që të maksimalizohet çdo vot opozitare, sigurisht edhe në funksion të formulës elektorale. Një kënd vështirim për shembull është ky që sa po thatë ju që humbën mbi 5 mandate, pasi kemi parë Lëvizjen Socialiste për Integrim, e cila pavarësisht në vitin 2021, e cila pavarësisht se pati 110.000 vota, mori vetëm 4 mandate dhe humbi mandatet për shumë pak vota në shumë qarqe, ndër tjera dhe në qarkun e Korçës, ku me 8600 vota, po thuaj se nuk arriti që të merrte mandat, që krejtë pa... Këtu keni fjallin për në Lëvizjen Socialiste për Integrim 2021 në qarkun e Korçës, por pati qarqe tjera, cilat këtë diferencë ishte ende shumë e ullët në Durrës Mosgaboj ka humbur për 100 vota, në Berat Mosgaboj ka humbur për 60-70 vota. Do të thënë ka qenë diferenca shumë të vogla, të cilat nuk e lejuan LSI-n në opozit në atë kohë së bashku me ne që të maksimalizonte 110.000 votat e saj. Ngelen, kemi raste kur me 30.000 vota partit morën 3 mandate dhe 110.000 vota të LSI-s morën 4 mandate, do të thënë krejtë pa natyrshme. Kështu që do synohet që të pësimet e proceseve të kaluara të kthehen në mësim, kjo nuk do të thotë automatikisht një listë ose dy lista, sepse janë llogari të komplikuar elektorale, domethënë jo vetëm në nivel qendror, por edhe mbi bazë qarqes, sikundër është formula elektorale, por do bëhet më e mira që të krijohet një sinergji opozitare, e cila sido që të shkojë në raport listash, të sjellë atë afluencën më të madhe të gjithë opozitarëve në te përfaqësuesit e Partisë Demokratike nga njëra anë dhe të gjithë forcave tjera opozitare nga ana tjetër dhe të gjejmë të bëjmë më të mirë që asnjë votë opozitare të mos shkojë kot mos rrije pa përkthyer në mandat. Kështu që është një ekuacion I vështirë por jo I pamundur, të cilin besoj përfundimin e cilit do ta marrim vetë shumë shpejt, është çështje pak javësh besoj derisa të konkludohet edhe formula e bashkëveprimit me gjithë aleatët. Zoti Kaso, në vitin 2017 ose më saktë në vitin 2021 në zgjedhjet parlamentare të këtij viti, në krahasim me vitin 2017 Partia Demokratike në qarkun e Korçës ka patur një rritje të konsiderueshme të numrit të votuesve. Ndërkohë nga ana tjetër, në krahasim me vitin 2017 dhe vitin 2021 Partia Socialiste në këtë qark ka patur një tkurrje. Si e lexoni ju këtë?
Ka qenë një punë shumë e lavdërueshme gjithë kolegëve, të cilët jo vetëm kanë drejtuar procesin zgjedhor në vitin 2021, por kanë maksimalizuar, le të themi, në zonat caktuara, edhe nëpërmjet personaliteteve që kanë patur në lista, qofshin këto në vende të sigurta ose të pasigurta, votën opozitare në kushtet e vështira në cilat u gjendën në vitin 2021, pasi kujtojmë që në vitin 2021 u përballëm me një formulë zgjedhore e cila nuk lejon të koalicionet në mënyrën si ishte parashikuar që të ishin, për shkak të ndryshimeve të njëanshme me vota të blera të kushtetutës dhe të formulës së koalicioneve. Kështu që edhe në këtë aspekt kohët ishin të vështira dhe atyre. Do të përpiqemi në zgjedhjet e ardhshme të bëjmë ende akoma më mirë se zgjedhjet e vitit 2021, pra të kemi një rritje tjetër, një rritje tjetër të votave opozitare. Po synimi sigurisht ky është. Synimi është që të performojmë më mirë nga çfarë mundëm të performonim në vitin 2021. Nuk kemi hyrë në garë për të humbur, sigurisht nuk kemi hyrë në garë as për të barazuar, por për të ruajtur të njëjtin nivel votash. Ne i dim problematikat dhe vështirësitë tona, e dim çfarë ka shkuar keq edhe në këto 3 vite të vështira në cilët demokratët i kanë pasur armë të kthyera kundër njëri tjetrit dhe jo kundër majorancës, si kundër duhet të kishin, dhe terrenit që ka përfituar majoranca fal gjithë këtyre proceseve brenda opozitës dhe brenda Partisë Demokratike, si kundër jemi të ndërgjeshëm që i kemi gjithë kapacitetet, gjithë aftësitë dhe gjithë burimet njerëzore, cilat në qoftë se i vëmë në eficiencë në mënyrën e duhur, e te i kalojmë rezultatin e vitit 2021. Jo, pra, Mja lezet e fundit parlamentarit e vitit 2000, se një partia socialiste ka 6 mandate dhe 5 mandate e ka partia demokratike. Ju mendoni se nëse do të jetë me 11 mandate qarku i Korçës, ju mendoni se nuk do të jeni më në 5, por... Neve hymë e përsëris hymë në zgjedhje për t'i fituar në nivele republike dhe jo vetëm në qarkun e Korçës, po përsa më takon në qarkun e Korçës. Kështu që nuk do të lihet asnjë demokrat më njërë, nuk do të lihet asnjë burim i pashfrytzuar në mënyrë që të kalohet rezultatet 2021-shit dhe rezultatet të jetë në favor të opozitës bashkuar ose të Partisë Demokratike se varet si do të jetë formula me cilën do të garojmë. Por kemi hyrë në zgjedhje, hymë për të fituar, nuk hymë as për të barazuar dhe ashtë më pak për të humbur. Zotë Kaso, si një dhe si mirë i procesit zgjedhor, ju e mjallë keni qënë për shumë vite më radhë si profesu si partijës dhe më tike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nësot që fëse mbetet me 10 mandate, por edhe me 11, sa do t'i duhet partijës demokratike, falë partijës socialiste, apo partijës demokratike për të shkuar tek mandati 6 partijës demokratike, pra sa numër më shumë votash dhe sa i duhet partijës socialiste për të ruajtur këtë nivel? Qofse jemi në të njëjtat kuota, le të themi me vitin 2021, diferenca midis partijës socialiste e njëran dhe partijës demokratike ishte diçka më shumë se 10.000 vota. 10.000 vota, ka qenë 10.000 e pra, diçka më shumë se 10.100 vota midis dy partive të mëdha. 20.000 që ka qenë në zgjedhjet e vitit 2017. Ndërkohë që vetëm nuk janë llogaritur dhe nuk kanë prodhuar mandat mbi 8.500 vota të Lëvizjes Socialiste për integrim. Kështu që diferenca e vërtet, le të themi, midis dy kampeve nuk ka qenë ky 10.000 votësh, por ka qenë pak se 1.000 vota. Kështu që le të themi për të bërë 1.000 vota diferencë do duhet që 500 socialistë kthehen mendjen që automatikisht përkthehen në 1.000 se janë. Të qartë. 500 pak në njëra. Të qartë. Kjo është një ushtrim krejt amatoresk në tavolinë se sigurisht dinamika elektorale në terren nuk është e tillë, nuk përkthehet në matematikë. Zgjedhjet e thon shpesh ata që janë marrë me zgjedhjet edhe shumë më të vjetër dhe me eksperiencë unë që zgjedhjet janë kimi, nuk janë thjesht matematikë. 2 e 2 në zgjedhje jo detyrimisht bën 4, 2 dhe 2 mund të bëjnë 5, mund të bëjnë 7, sekondë mund të bëjnë 1. Kështu që gjithçka, prandaj e thash më përpara, ka të bëjë me atë efektin që sinergjia opozitare ka për të krijuar të njerëzit, besimin që sinergjia opozitare do të krijoj të njerëzit, aftësin tonë për të bindur, jo vetëm struktura tona, për gjithë shqiptarët që kemi ndorë vërtet që të bëjmë ndryshimin, dhe prandaj jam shpres plot, dhe i qëndroj asaj që them që kemi hyrë në këto zgjedhje për të fituar, jo për të barazuar dhe ashtë pak për të humbur. Zotë Kaso, gjatë ditëve në Korçë të shikoj shpesh me persona që kanë qëndruar vitet e fundit larg Partisë Demokratike. Besoni, shpresoni se mund t'i riktheni? Është detyra... Pra, mund t'a fitoni kontributin e tyre? Mund... Unë e thashë më përpara, kemi në këto momente përballje të vështirë, kemi
pak gjëra të qarta në raport me atë çka duam. Sikundër e qartë është duam të fitojmë dhe duam që të prodhoj të rotacioni, kemi mëse të qartë që asnjë demokrat nuk duhet të rrimë minjan për asnjë lloj arsye, për çfarë do lloj paknajsie, për çfarë do lloj egoje ose ambicie. Dhe mbi të gjitha që është detyra jon, aq më tepër imja si drejtues politik në këtë qartë, që të shtrit dorën e bashkëpunimit të gjithë demokratëve pas një paragjykim me transparencën në ndershmërinë më të madhe, të bindur dhe duke e ripërsëritur me zot lart atë që çdo kontribut të Partinë Demokratike i dhënë në çfarë do lloj kohe do të vlerësohet, aq më tepër kjo vlen për ata kontributësit e hershëm dhe kontributësit e Partisë Demokratike në kohrat të vështira, të cilat kanë ca merita, ndoshta edhe më shumë se ata që kanë qëndruar në kohrat të mira. Kështu që është detyra jonë parsore që të afrojmë çdo demokrat dhe të bëjmë çështë e mundur që Partia Demokratike në zgjedhjet e ardhshme të mos paraqitet siç u paraqit për fat keq në procesin zgjedhor të kaluar e cunguar, por të paraqitet me potencialin e saj më të lartë elektoral. Ju mendoni se në kohë do të arrini kësaj? Unë besoj se po, për t'i bashkuar të gjithë demokratët? Besoj se po, premisat janë të mira, këtë e them jo nga ajo që ka bëj unë në raport me demokratët, po nga mënyra se si më presin, ose nga përgjigjet që kam nga demokratët, qofshin këta dhe të qef mbetur, qofshin këta dhe jashtë strukturave të Partisë Demokratike, premisat duken të mira, tani na takon që të punojmë që këto premisa të mira të përkthejmë në rezultate të mira, në radhë parë brenda partisë dhe më pas në rezultate elektorale të prekshme për gjithë shqiptarët, veçanërisht për ata të qarkut kort. Zoti Kaso, ju prej 12 vitesh jeni pra pjesë e strukturave drejtuese të Partisë Demokratike, por ndofta elektorati, aq më tepër ndofta edhe elektorati korçar, ju njeh pak. Ju keni një kontribut të jashtëzakonshëm si jurist, edhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si përfaqësues i kësaj force politike. Jeni ju që keni mbrojtur Partinë Demokratike për ta rikthyer vulën. Pra tek pjesa e jurisprudencës, duket si ju jeni pjesa më e njohur për të elektoratin jo, në fakt të Korçë. A e dinin kush është Ivi Kaso? Besoj që disa nga... Sepse në fakt, nuk je ajo pjesa e zhurmës e protestave, ai njeriu tjetër, ti je po, ai njeriu, nuk e di, atë lexoj drejt kështu? Ndoshta ky është profili im, pavarësisht se unë kam një aktivitet në Partinë Demokratike, le të themi që nga momenti që jam kthyer nga studimet dhe jetesa jashtë vendit, pra që në vitin 2006 unë kam qenë aktiv në Partinë Demokratike, dhe vazhdoj ende sot atë kontributin dhe aktivitetin në formatet ndryshme, në mënyrat ndryshme, po si kundër e thatë që nga vitit 2013 më pas edhe në struktura qëndrore të Partisë Demokratike, ja marrë kryesisht me çështjet zgjedhore, me çështjet ligjore, por mbi gjitha dhe me çështje organizative në qendrën e Partisë Demokratike, pra në selin qëndrore, çka më ka sjell që të kontribuoj në mënyrat dhe në formatet ndryshme në të gjitha fushatat elektorale. Sikundër kam eksperimentuar edhe në vetë të parë, edhe të qenurit kandidat, edhe në zgjedhjet e fundit, në zgjedhjet e vitit 2021, ku isha kandidati 17 në listën e Tiranës, dhe për kohën dhe mundësit të cilën mu dan, arrita një rezultat jo të keq në raport, le të themi, edhe me çka morën kandidatët e tjerë, domethënë kam marrë diku 5100 vota, personale në një kohë që isha angazhuar edhe me pjesën ligjore dhe zgjedhore të Partisë Demokratike. Pra, nga kjo pikpamje, qoftë edhe eksperiencë e terrenit, do me thënë, e sjell për t'ilustruar që nuk më mungon eksperiencë e terrenit dhe njohja e terrenit. Më zdojnë më shumë raste që t'punoj në deg të tjera të vendit, në deg në veriun e Shqipërisë, veçanërisht, por edhe në një pjesë të madhe të degëve në Tiranë, me rolet ndryshme drejtuese, qoftë në fushatën zgjedhore, qoftë në proceset tjera brenda Partisë Demokratike, nuk kam patur më përpara rast të punoj në qarkun e Korçës, pavarësisht se për shkak të detyrës dhe të funksioneve që kam mbajtur, për një kohë gjatë e njihja pjesë më të madhe, jo vetëm personaliteteve të drejtuese të Partisë Demokratike të këtij qarku, por edhe dinamikave të brendshme, si në çdo parti të madhe në vend. Kështu që është, si që thash, përveç se është një përgjegjësi shumë e madhe, është edhe një kënaqësi që të punoj në një qark të tillë, i cili karakterizohet nga qytetaria mbi të gjitha, dhe nga ajo qëndresë që kanë treguar në raport me atë çka kanë dhënë për Partinë Demokratike, si në kohrat të mira, po veçanërisht në kohrat të vështira. Kështu që do të bëjmë çështë e mundur edhe në këtë drejtim që unë spaku me gjithë bashkëpunëtorët e mi që i kam gjetur këtu, që të vazhdojmë këtë traditë mirë të Partisë Demokratike dhe rezultatin, le të themi, ta sjellim për mirësinë. Edhe dy pyetje
Por edhe që të mos marr kohën tuaj sepse jeni i angazhuar në jetën tuaj lokale në anë politike këtu. Kaso kur Sali Berisha ka vendosur që ju të jeni drejtues politik këtu. Sigurisht nuk keni pasur kontakt fizik edhe për shkak të arrestit shtëpiak që kanë lideri i Partisë Demokratike. Ai ka pasur gjithmonë historikisht e ka pasur Merak Korçën. Ju e besoj ju. Nëse nga të tretët të ka sjell një mesazh, a mund të dim cili ka qenë? Mesazhi le të themi ka qenë në radhë të parë në atë jo vetëm në pjesën e informimit, po edhe në pjesën le të themi të përgatitjes paraprake, domethënë kemi zhvilluar disa biseda lidhur me njohuritë ose me mundësinë që unë mundet të isha në një konjunkturë të tillë, le të themi drejtuesi i një qarku të jugut ose aq më tepër i qarkut të Korçës. Mbi të gjitha mesazhi që unë kam marr vetë nga bashkëbisedimi me të, ka qenë ai përgjegjësisë, le të themi maksimale që unë kam ndjerë, siç duhet ta ndjenja, për besimin, le të themi të një rishtari, sepse kemi patur figura të reja, të cilat kanë ardhur në drejtim të aktivitetit politik dhe elektoral të Partisë Demokratike si me cilësinë e drejtuese të qarqeve. Pra kemi pak drejtues të qarqe të cilët kanë qenë dhe kemi një pjesë të mirë të rinjve të cilët kanë ardhur ish besuar kjo gjë, sikundër jam edhe vet. Dhe kështu e kam ndier, le të themi, në çdo lloj komunikimi me të, por edhe në komunikim me drejtues të tjerë të partisë, mbasi kjo është certifikuar, le të themi, jo vetëm nga vullneti kryetari të partisë, por edhe nga mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike. Kështu që në këtë kuptim kam patur edhe suportin e tij e marrë si një shenjë besimi, por besim cilin unë e përkthej gjithmonë në përgjegjësi maksimale që të justifikoj atë besim dhe besimin e gjithë demokratëve që zgjedhin të më mirëpresin që kur kam ardhur në qarkun e Korçës dhe të më mbështesin besoj deri në fund deri në arritjen e qëllimit të përbashkët që është një rezultat fitues në këtë qark. Dhe të tillë do ta ndjej deri në fund. Dhe pyetja e fundit. Zoti Berisha gjithmonë ka patur merak. E ka kthy kokën nga bota akademike e Universitetit të Korçës. Pra këtu kanë parasysh kandidaturat për zgjedhjet lokale, por edhe ata të listës së deputetëve të Partisë Demokratike. Një pjesë e konsiderueshme kanë ardhur, madje kanë shkelur edhe sallën e parlamentit. Mjafton të përmendim emrat që vijnë pra nga bota akademike e këtij universiteti në zgjedhjet e vitit 2025, në listat që mund pra të ketë partia ose mund të jetë, domethënë, një kompetencë juaj nëse është prajm kështu. Po edhe strukturat në atë partisë, a do të kemi përfaqësues nga bota akademike e këtij universiteti, a do të ruhet e thënë ndryshe tradita? Ka qenë një merak i veçantë i doktor Berishës kjo që sapo ju that, dhe kemi edhe personalitete të cilët zhvillojnë një jetë aktive në jo vetëm në universitet, por edhe brenda Partisë Demokratike. Kemi deputeten në detyrë Zorin Koti, e cila ka aktivitet universitar, siç kemi zonjën Qirici, siç kemi zonjën Ajolli, e tjera. Kështu që kemi një tradit e cila ende vazhdon, është e gjallë dhe është aktive në Partinë Demokratike, dhe nuk shoh në një arsye se pse të mos jetë e tillë edhe në zgjedhjet e ardhshme, ku pavarësisht gjithë edhe interesit e vëmendjes së Zotit Berisha që këtë tradit ta ruaj, jo vetëm qarkun e Korçës, por edhe në qarqe të tjera me potenciale të larta akademike, ka për të qenë mekanizmi primareve ai cili do ta certifikoj deri në fund këtë gjë. Por nuk shoh asnjë arsye për sa kohë është një traditë e cila është përkthyer në rezultat elektoral dhe në një vlerësim për qarkun e Korçës, të mos ruhen ato gjërat mira dhe ato pik avantazhi që ne i kemi ndaj kundërshtarit politik. Në Korçë dihesh mirë. Kur them në Korçë ka parasysh qarkun e Korçës. Në gjithë qarkun e Korçës ndihem mirë sepse jam pritur mirë. Të falenderoj pafund që ishe nga. Faleminderit juve. Këtu pra kemi përfunduar edhe për sonte emisionin Konak. Sonte në Konak ishim me drejtuesin politik të Partisë Demokratike për qarkun e Korçës, Ivi Kaso, nga unë të një frogu në atërimi.